edukata islamit dallon pe edukata tjera në disa aspekte. Aspekti i parë është kjo se edukata islamit burimin e ka prej Zotit, burimin e ka prej Allahut. Nuk është produkti mendjeve të njerëzve. Ska mundësi për shumë me ardhë një kohë që logika ose një edukatë në gjëshërije me thonë që vëllat të ka konë për para mirë me këshurë prind, ama tash të ka mirë me që prind do në pleqve. Të kjo në fejë islamë s'ka, se kjo edukatë musilë dhe i prindrëve, kjo borën prej Zotit, kjo nuk ka mundësi me ndryshu. Pa në varë se shko o zvendit, kjo jetë fikse, nuk ndryshon. Edukata e mirë dhe i prindit, ka qenë do tjetë dhe ku me konë dhejtë ditë në gjykimit. Pa në varësisht pëse shëshërit ndrohen, pa në varësisht pëse ato mentalitetet ndryshojnë. Një po punë e mirë që Zotë i ka thonë është e mirë, do tjetë dhejtë ditë në gjykimit e mirë. Se thash e ka burimin prej Zotit, burimin prej që dishmit i cili e dinë mësë mirët në të shumërin e njëri jotë. Çështja tjetër që e dallon edukatën islame pe edukatëve tjera është edukatë gjithëpërfshirëse. Nuk e ka trajtuar një temë e milion tema të ona tjera. Kur e ndajtëm edukatën e cekëm që na mëson mosim me Zotin, na mëson mosim me pejgamberin, na mëson mosim me Kur'anin, na mëson mosim me njerëzit, na mëson mosim me veten tonë, na mëson me botën shtazore, me botën bimore, na mëson gjitha sferat e edukatës. Po jo pse po them këto, po në secilën sferë me 10% argumente prej Kur'anit se vetë e cekom. Thjesht edukata islame është gjithë përfshirë, se skalon sen përmenda dhe për cek. E që kjo dalimi për edukatës islamë dhe edukatës tjetër? Qështje tjetër që e dalën edukatën islamë, qështë e dalën në këtë fejnë islamë, se është fej dhe është edukatë që vlem për gjdo ko, për gjdo shëqëri, për gjdo vend. Nuk ka karakter lokal, as kohor, as vendor. Edukata islame, e që ka qenë kohë me pejgamberin sa sërle me edukat, është sot edukat dhe ditë në gjykimit ku me konë edukat. E këto, vetëm dhe një kreneq, një mendimad, se nuk ka kush që kontestan edukatën dhe mirësime që ka nga islami. E kja dalën edukatën islame për edukatër e tjera. Mi përpara se gjithash një sen tjetër që e dalën është, se edukata islame nuk ka ardhë, ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi s.a.s. edhe duhet të më nështru. Ato, duhet të më nështru, pa tjetër. Mirë për edukata islame ka një cilësi matë veçantë, së është bindëse, është lëgjekshme, është natyrshme, thjeshtë qovë se në natyrshmërie një njeriut, nuk është më ndryshu, nuk është futën dyshime, s'ka mundësi me rezistu një argumentit një edukatës islame. Thjeshtë se vjenë për përshmëri dhe shumë bindëse. E që kje dalën dhe më thonë këtë edukat për edukatëve tjera. Qështje tjetër që dalën edukatën islame për edukatëve tjera është përgjithsia. Qëfar përgjithsia kam fjallën? Nuk e kam përgjithsin shtetërore se me gjuhët e një letër në rrugë me të pa policit dënën. Jo përgjithsin shtetërore. Përgjithsi se i mbekëqyrën atë që e thamë me nga Allahu Azza wa Jall. E kemë shumë ajete ato në sene, të mund që e kanë cekë, në më thonë se kullu nefsin bima kese bet rëhin, gjdo njeri, për gjdo dhe e për që e bënë, me kompeng, ju parashtetit për para Allahot. Inë sëmëa, o albasara, o alfuade, kullu o lajke kanë anu mesula. Me të vërtet, dëgjimi, shikimi, zemra dhe që mendojnë, do të jesh përgjith për gjitha këtë rjetë.
s'kam mundësi të veprosh diçka, edhe në qofë se ikë synet njeriut, edhe në qofë se ikë synet qytetit, synet Allahot nuk dhe t'jekësh, përgjësit e Allahot nuk dhe t'jekësh. E kjo është aje që dalën, dhe më thonë, edukatën islame për edukatër tjera. Përgjësin që e ngulit në shpirtin e gjithë besimtarit. E që atëherë vjen shpreja tjetër se, mëhon, nuk ka mundësi mi ndo onën e jashtë më të mrenshme, që është e tjetër që e dalën edukatën islame. Më thonë, një njëri i cilë ty të busqesh, erunë a zëtë, mas vetën e tina me ndonë sendë këshyja për ty, qka është kja? Qfa repetiti ka një islam kja? Ka onë hadith për jam bërës a sëllim se shajat e mënafiku të sajën, tëri, njësa të rësmedime ka orë 4. Ka thonë që kur fletë, gënjen, kur premëtën, se bon premëtimin, kur polemizën, e nërvozohet, eksplozdan, edhe kur i besohet të rëthën. Onë ka orë në transmitim 4. Thjesht, islami nuk ka dasht me pas një mirësjellje si përfaqësore. Po ajo edukat ka dasht gjithmonë me lidh që me reflektu atë që e kinë zemër. Me koni sinqert në ato vepra që i bënë. Jo mi ndo me konë dy personalitete. Kënina busqesh, kënina ta me ndonë të keqen. Kështë nuk është edukat islame. Apse busqesha si busqesha është edukat shumë e mirë islame. Po jo mundo pej zemrës. E që kje dalën edukatin islame pej edukatër tjera. Nuk dojmë edukat si përfatsore, po dojmë edukat që lidhet zemra me gjuhën dhe veprat. Se kjo është aje shajat daluse mes edukat islame dhe edukatët tjera.